siamo arrivati a questo punto ed è chiaro che la nostra idea, come sempre in tutte le partite, abbiamo sempre cercato di imporre il gioco o di non giocare in fase difensiva e partire in contropiede. Adesso la fase difensiva la iniziamo già davanti, perché voglio che gli attaccanti comincino a essere i primi difensori una volta persa la palla. Il nostro calcio ormai è fatto di pressing, fino che ce la facciamo anche nei 90 minuti, più di qualche volta abbiamo fatto così e gran parte delle volte sono venuti i risultati. Ormai questa squadra ha un suo DNA, un suo modo di giocare, è chiaro anche contro la Polonia dovrà adottare lo stesso sistema di gioco. Poi chiaramente loro hanno qualità importanti, hanno giocatori importanti, si parla molto di Lewandowski, ma non è solo lui, è una squadra di grandi giocatori che giocano nel firmamento calcistico europeo e sono tutti giocatori di grande livello. Però noi siamo una squadra vera, siamo diventati una squadra vera, c'è un bel gruppo e gran parte delle volte hanno giocato altri giocatori, quasi tutti, abbiamo 24-25, hanno tutti delle presenze e abbiamo sempre fatto bene. Anche quando mancavano giocatori importanti abbiamo sempre fatto delle buone prestazioni. In modo particolare domani non bisogna sbagliare niente, quello che diceva Berisha giustamente sui calci piazzati, calci di punizione, ma in tutte le situazioni bisogna avere un'attenzione altissima, la concentrazione è un aspetto fondamentale, le leggerezze non esistono nel calcio, in modo particolare domani contro la Polonia. Pra fokusi duhet të jetë shumë i lartë, përqendrimi i skuadrës duhet të jetë shumë i lartë në këtë ndeshje dhe të mos bëjmë asnjë gabim. Ideja jonë pra ka qenë për të pasur një skuadër që imponon lojën e saj ndaj kundërshtarit, pra duke mos u mbrojtur siç mund të ketë bërë Shqipëria në të kaluarën, por duke nisur aspektin mbrojtjes që nga faza sulmuese, pra e kam thënë shpesh që sulmuesit janë mbrojtësit tanë të parë. Dhe kemi bërë ndeshje, kemi treguar këtë, kemi bërë vazhdimisht pressing, kemi bërë pressing për 90 minuta madje dhe kemi bërë paraqitje shumë të mira duke marrë edhe rezultate. Pra kjo është DNA-ja e kësaj skuadre, pra kjo është fizionomia, kemi të njëjtin stil loje për shumë kohë tashmë dhe rezultatet na japin të drejtë. Por përsa i përket Polonisë, ne nuk ka shumë për thënë, ka lojtarë shumë të rëndësishëm, lojtarë shumë kualitativ që luajnë në klubet më të mirat të Evropës dhe është një nga kundërshtarët me nivel më të lartë që ne kemi pasur përballë në këtë momente, në këtë periudhë, por duhet të them për skuadrën time, pra për Shqipërinë, që tashmë mund të them që jemi një ekip e vërtet, pothuajse të gjithë lojtarët që ne kemi grumbulluar, të 24 lojtarët kanë luajtur vazhdimisht, kanë kontribuar për atë gjithë në këtë eliminatore, edhe kur kemi pasur mungesa, prapë edhe ato që i kanë zëvendësuar kanë luajtur shumë mirë. Tani për ndeshjen e nesërme ne duhet, siç e thash, duhet të përqendrohemi dhe të mos bëjmë asnjë gabim, qoftë nga auditi i dënimit, qoftë në aspektet tjera të lojës, të jemi sa më të përqendruar, sa më të saktë. Duket pak sikur i devion trajneri pyetje, sepse në fakt unë po flisja për besimin. E kam parë, kemi qenë në konferencën për shtyp, momentin që është hedhur shorti, dhe trajneri në atë kohë duke i totalisht pesimist. Ndërsa tani duke marë parasysh mënyrën se si kanë rrjedhur ngjarjet, pikët që kemi, a beson ai vërtet? Kjo është ideja. No, siamo cresciuti molto, abbiamo lavorato per questo, per ottenere dei traguardi importanti. E i ragazzi hanno lavorato molto, hanno lavorato bene, hanno creduto sul lavoro che siamo andati a fare e adesso siamo arrivati a questo punto qua. Noi volevamo essere in competizione con tutte le altre squadre fino alla fine di questo girone, in maniera da giocarcela fino all'ultima, la possibilità di andare ai mondiali, e così è. E questo è un merito chiaramente dei ragazzi, perché hanno fatto direi delle cose straordinarie, hanno fatto dei passi importanti. Anch'io sapevo che era un girone difficile, perché sai, con Inghilterra, con l'Ungheria che era agli europei, che ha fatto vedere delle cose interessanti, la Polonia poi la conosciamo, è una squadra importante con dei giocatori importanti. Se noi siamo qui, siamo arrivati qua non per caso, perché siamo arrivati qua con merito, e questo l'aspetto fondamentale, perché quando arrivi a fare queste prestazioni, arrivi a fare questi punti, vuol dire che ci sono dei meriti e i ragazzi sono cresciuti tantissimo. Questa è una squadra che può fare tutto, possiamo anche perdere, per l'amor di Dio, se gli altri sono più bravi,
però noi ce la giocheremo al 100%. Questa è la nostra situazione attuale. È chiaro che anch'io inizialmente, quando c'era il calendario con queste squadre, ho detto non ce la faremo. E invece abbiamo creduto fino in fondo e siamo qua, e siamo presenti. Possiamo dire la nostra fino alla fine di questo termine, di questo girone. Pra kur hodh shorti, sigurisht që unë mendova, duke pasur në grup Anglinë, Polonin, Hungarinë, rival shumë vështirë, sigurisht që unë mendova që dhe ishe shumë e vështirë, por ja ku jemi këtu tani, dhe nuk është as pak rasi, ne jemi rritur shumë, jemi një skuadër që mund të kemi objektiva të rëndësishëm, por duhet të theksoj sepse lojtarët kanë punuar shumë mirë, dhe rezultatet kanë ardhur pikërisht për këtë aspekt. Pra, jemi këtu dhe jemi gati të konkurrojmë, të përballemi me gjithë kundërshtarët, me çdo lloj kundërshtari deri në fund, dhe është sigurisht merite, duhet t'i bëj komplimente ekipit tim, gjithë lojtarëve, cilët kanë bërë paraqitje shumë mira dhe kanë bërë ndeshje shumë mira, rezultate po ashtu. Siç e thash, pra, duke qenë se ishte një grup i vështirë, në fillim mendova se nuk mund të shkonim larg, por asgjë nga këto nuk është rëndësi. Fakti që jemi të dytët nuk është as pak rëndësi, është diçka me merit, dhe vjen nga fakti që ne kemi luajtur shumë mirë dhe kemi arritur të marrim rezultate shumë të mira me këtë skuadër, që mendoj se mund të shkojë larg dhe mund të përballet me çdo kënd. Mister, për të qëndruar pak te kjo temë që sapo përmendët, absolutisht keni arritur gjithçka me merit, i keni bërë gjithë me merit që të besojnë te ky kualifikim, por ju vet a imagjinoni Shqipërinë në botëror, futbollistët kur janë natën para gjumit a imagjinojnë Shqipërinë botëror, sepse e besojnë njerëzit tani? Confermate a credere che possiamo davvero andare ai mondiali, o i giocatori, non solo voi, i giocatori ci credono davvero che possiamo arrivare a questo traguardo? Ma sentite una cosa, io dico semplicemente una cosa. C'è solo una cosa che può far dimenticare un sogno, la paura di non farcela. Noi in questo momento qua non bisogna avere paura, bisogna essere noi stessi e bisogna credere nelle cose che si vanno a fare, come hanno fatto fino adesso. È chiaro che c'è una grande responsabilità, perché giochi qui in casa, c'è una squadra forte di fronte, però questo non ci deve riguardare. Noi non abbiamo niente da perdere, bisogna stare sereni, tranquilli, convinti soprattutto di fare una buona prestazione, e quando fai delle buone prestazioni gran parte delle volte il risultato ti dà ragione. È chiaro che la componente fortuna diventa importante, perché il calcio è fatto di episodi. A noi per esempio in Polonia ci è andata male, sul 3-1 c'era un rigore per noi nettissimo che l'hanno detto tutti, e poi c'è stato l'episodio che ci ha girato contro. Magari se ci dava quel rigore lì andavamo sul 3-2. E poi anche loro potevano andare in apprensione, non era finita, noi stavamo giocando bene. Ci sono dei momenti in una gara, un episodio, un infortunio. Anche noi, giustamente, Berisha diceva che abbiamo commesso degli errori sui gol. Questo è una cosa che domani non deve assolutamente succedere se vogliamo che questo sogno sia vero. Allora bisogna che tutti giochino tranquillamente, serenamente, però convinti delle proprie possibilità. Perché solo così riesci a fare risultato, e devi avere personalità soprattutto. Soprattutto incontri di questo genere. Duhet të kesh personalitet mbi të gjitha në ndeshje të tilla. Ne jemi të bindur që mund të ndrojmë deri në fund, pra. Një gjë që më vjen në mendje kur bëhet kjo pyetje është që na ndihmon të harrojmë ëndrrën, pra. Frika është frika për të mos ja dalë. Ky është problemi, pra, që mund të kemi në këtë moment që flasim. Ne luajmë shtëpi dhe sigurisht kemi asgjë për të humbur. Është shumë e rëndësishme për lojtarët që të jenë sa më të qetë, të jenë të bindur që mund të arrijmë të marrim një rezultat një fitore, pra një rezultat shumë të mirë. Por sigurisht në një eliminatore, po themi, apo në kaq shumë ndeshje, edhe fati është pak i rëndësishëm dhe mund të jetë vendimtar. Marrim rastin e ndeshjes në Polonin ku ne luajtëm mirë, nuk na u dha një 11 metrësh, gjë që mund edhe të kishte ndryshuar ndeshjen atë moment, sepse ekipi po rritej vazhdimisht gjatë minutave dhe nuk ishte mbaruar asgjë, mund të shkuar ndryshe. Sigurisht që episodet vendosin në ndeshje dhe shpresoj që të mos i kemi kundër këtë herë. Kemi punuar shumë edhe jemi përgatitur që të bëjmë sa më pak gabime, dhe duam të ndrojmë përse jemi të bindur që mund të edhe t'ja dalim sa ëndër. Edhe pyetja e fundit, në Poloni befasuam
në fushën e tyre, me kontrollin e lojës, me agresivitetin, me lojën sulmuese, do të përsëritet e njëjta situatë me Shqipërinë, do të kërkojmë patjetër fitoren, edhe pse pas Hungarisë thatë që ndoshta një barazim nuk do të ishte aq i keq. Do jetë e njëjta Shqipëri? Noi abbiamo un modo di giocare che non cambia assolutamente il nostro atteggiamento, poi è chiaro dipende sempre dalla squadra che è di fronte, se ti permette di fare certe giocate riusciremo a farle, o altrimenti troveremo un assetto tattico un po' diverso, però io vorrei che la squadra nei 90 minuti riesca a proporre, perché chiaramente se ti metti a difendere contro la Polonia o altre compagini come magari l'Inghilterra che abbiamo provato a trovare la soluzione anche offensiva, però non ci siamo riusciti perché gli altri erano più bravi. E niente, bisogna battere le mani e fare i complimenti, però finché ciò non arriva noi bisogna cercare di fare la partita, perché non puoi stare lì sempre ad aspettare, bisogna anche proporre se vogliamo fare il risultato, perché altrimenti il risultato non lo faremo mai. Pra sigurisht duhet të kemi iniciativën tonë që të marrësh rezultat, sepse përndryshe nëse ne nuk kemi iniciativë që të kontrollojmë lojën, është e pamundur të marrësh rezultatin. Tashmë ne kemi një stil loje tonin që e kemi përdorur pothuajse në gjitha ndeshjet e fundit. Dhe nuk është se mund të ndryshoj, por gjithsesi varet edhe nga rivali që ke përballë, nga karakteristikat që ka një skuadër. Dhe për mua është shumë e rëndësishme që ekipi të bëjë një lojë të mirë, thjesht bëjë një lojë të mirë, por të mos rrinë në mbrojtje, të marrë iniciativën, të sulmojë edhe të tentojë të mbajë gjithmonë kontrollin e lojës. Sigurisht ata janë shumë të aftë, ne provuam me edhe me Anglin një gjë të tillë, por nuk ja dolëm dot. Duhet bëjmë ndeshjen tonë, të mos ndihemi presion dhe të marrim sa më shumë iniciativa. Mister, kur e ke parë dhe riparë golin e Brojës, që nuk është i zakonshëm për një futbolist kombëtare shqiptare, sa i tentuar je t'i japësh diçka më tepër se sa fraksioni i fundit i lojës? Ma io ragazzi ho fatto giocare Broia sempre dall'inizio tante partite perché volevo inserirlo il più presto possibile nel gruppo, vi ricordate siamo andati mi sembra in Kazakistan, lui è partito titolare anche altre partite anche con l'Inghilterra, però non ha avuto quel rendimento da quando è entrato, perché c'ha un rendimento quando magari le altre squadre non so calano un pochettino, ti lasciano qualche spazio in più. Lui riesce chiaramente ad esprimere interamente tutto il suo potenziale, perché ha mezzi enormi, ha velocità e poi oltretutto fa gol, ragazzi. Cioè, a fare gol non è facile per nessuno, mentre lui ce l'ha proprio le caratteristiche individuali per arrivare in porta e concludere. Però non so se dall'inizio, quando le squadre sono ancora coperte sotto il punto di vista anche fisico, ti concedono poco, non so lui come potrebbe reagire. Le esperienze precedenti mi hanno dato questa convinzione che forse diventa determinante quando entra, magari. Ecco, questa è un po' la mia idea, ma non è detto che non parta domani già dall'inizio, perché può darsi che parta anche dall'inizio, però mi dà l'impressione per l'esperienza che abbiamo avuto in questo momento qui, sì, da tenere in considerazione anche queste opportunità. Pra, akoma se kam vendosur, nuk është në një çudi, apo nuk është në një gjë, në ndryshim shumë i madh nëse Broja do të luajë që nga fillimi, por duhet të kemi parasysh që unë e kam aktivizuar Brojën në ndeshjet e kaluara, ka ndodhur vitin e kaluar në Kazakistan, e kemi parë si titullar, edhe e kemi parë që rendimenti i tij, apo e kemi parë edhe me Anglinë këtë vit, ka qenë titullar dhe rendimenti i tij nuk ka qenë njësoj, siç ka qenë kur ai futet në fushë gjatë lojës. Unë kam shfrytzuar faktin që ekipet kanë qenë të lodhura kundërshtarët dhe në momentin që e kam parë këtë gjë, kam menduar të hetë bërë në fushë sepse është një lojtar që bën diferencën, është shumë i fortë, shumë i fortë fizikisht dhe për më tepër bën gola që është gjë më e rëndësishme në gjithë këtë mes. Por varet gjithmonë nga karakteri individual, nuk kam vendosur se thash akoma do luaj në fillim apo jo, sepse nuk e di se si mund të reagoj, pra mund të na vlej më shumë duke luajtur si titullar apo duke futur
duke futur gjatë lojës. E kam menduar, jo se nuk e kam menduar, por akoma është për të vlerësuar si opsion. Se fosse sicuro che fa gol, lo farei giocare agli ultimi 3 minuti. Così magari siamo su 0-0 e non ci sono più possibilità per la Polonia. Ma potete dire che fa gol? Minuti, tanto poi ci fa il gol, se su 3 partite fa gol può darsi che si ripeta. Potete dire che potete sicuro che bante gol, un mutahidi in fush, vedem 3 minuti fondi in Polonia e passa action, zia tu gira problemi tona, te non che dim. Mister, që nga momenti që është hedhur shorti dhe kishim të grup, ju deklaruat që nuk kemi asnjë lloj objektivi për botror, por përgatitemi për 2024-ën. Kjo ishte një bindje juaja, apo ishte një mënyrë për të larguar, pra sepse nuk e besonit as ju, apo kjo ishte një mënyrë për të larguar disi presion nga skuadra? No, no. O per togliere la pressione dalla squadra? No, no, noi siamo qui e ce la giochiamo fino in fondo, ragazzi, non scherziamo. Cioè, noi abbiamo faticato per arrivare a questo punto qua, cioè noi, tutti i ragazzi in modo particolare. E adesso che abbiamo l'opportunità bisogna fare di tutto per poter arrivare agli spareggi, poi ci sarà un altro discorso, però penso che abbiamo la possibilità, anche se abbiamo, come ho detto prima all'inizio dell'intervento, anche se abbiamo parecchie assenze, cioè importanti, cioè giocatori di ottimo livello, però io non mi sono mai lamentato, manca questo, manca quell'altro, noi siamo riusciti a fare una squadra, abbiamo creato un gruppo e tutti hanno dato delle risposte positive, chi più, chi meno, chi ha giocato poco, un quarto d'ora, 20 minuti, quelli che sono entrati dalla panchina hanno sempre risolto gran parte delle volte i problemi. E così mi auguro che ci sia anche domani. Io mi aspetto un'ottima prestazione. Io vorrei solo che si giocasse bene, che dimostriamo questa crescita che abbiamo avuto fino adesso, perché abbiamo incontrato compagini, come ho detto l'altra volta, nelle amichevoli, compagini forti come il Galles, come la Cecchia, e ci siamo sempre stati in partita, abbiamo sempre dimostrato di avere dei valori e questo deve continuare anche domani, solo che domani diventa più importante perché c'è in gioco la qualificazione per andare agli spareggi per il mondiale, cioè non pensavamo mai, cioè siamo tutti convinti, noi, la gente, il pubblico, abbiamo dato un sogno all'Albania. E questo sogno sarebbe bello che sia veri, sarebbe una cosa direi straordinaria. Perché non crederci? Bisogna credere. E kemi dhe një ëndër shqiptarve dhe është diçka shumë e bukur, duhet besojmë, se të mos besojmë deri në fund pra. Ne jemi këtu sepse nuk është asgjë e rastishme, jemi këtu sepse e kemi merituar dhe do të luajmë deri në fund shanset tona dhe jemi të gatshëm të japim gjithçka për të arritur në fazën play-off. Sigurisht në ndeshjen e nesër kemi edhe mungesa të rëndësishme, por ju e keni parë që nuk qahem kurrë, nuk ankohem kurrë se të mungon ky apo mungon ai, sepse kemi krijuar një grup shumë të mirë lojtarësh aktualisht, këtë e kemi treguar edhe në fushë me rezultate, ku të gjithë kontribuojnë dhe ato që janë thirrur pranë ndihmë në momentet e caktuara të ndeshjes, të gjithë kanë dhënë kontributin e tyre dhe na kanë zgjidhur jo pak herë problemet. Unë uroj shumë që ndaj Polonisë nesër të bëjmë një ndeshje shumë shumë të mirë dhe të tregojmë edhe një herë pra faktin, të tregojmë në fushë faktin që jemi rritur ndeshje pas ndeshje. Këtë e kemi treguar qoftë jo vetëm në ndeshjet e shtatorit apo tetorit, por edhe në ndaj Walesit, ndaj Çekisë, ekipe shumë të forte që kanë shkuar edhe në European, pra ekipe të rëndësishme. Ne kemi luajtur shumë mirë edhe ndaj atyre dhe kemi treguar vlerat shumë të mëdha. Sigurisht ndeshja nesër me merr një rëndësi shumë të madhe sepse na lejon të shkojmë në play-off. Ka shumë si të na lejojë të shkojmë në play-off, kështu që ne duhet të ndërrojmë deri në fund. Nesër do të kemi pas 2 vitesh 100% tifozët në stadium. Do të luajë Shqipëria nesër gjithçka për gjithçka apo do të jetë kënaqur dhe ndoshta me barazim? Non sappiamo, noi le partite vanno giocate, e noi giochiamo sempre per vincere, anche in Ungheria, negli ultimi 10 minuti, 15 minuti, non è che ho cercato il risultato, il pareggio, ho cambiato anche in modo da poter cercare di vincere la partita, poi sai, il destino ci ha dato i favori del pronostico, ci è andata bene, è chiaro che poi bisogna avere la convinzione, perché cioè, qualcuno magari fa i cambi e cerca di non prenderle, no? A me piace fare i cambi e cercare di andare a vincere le partite, ma questa è una mentalità che devono averlo loro, devono averlo i ragazzi,
questo. Io non faccio nient'altro che accompagnarli e basta, perché sono tutti mezzi, sono tutte caratteristiche che hanno loro. Io ho il compito di sfruttare queste caratteristiche, il merito è solo loro, se ci credono e vanno avanti perché hanno delle sicurezze. E questo deve essere nel calcio, insomma, devi essere sempre positivo, cercare di andare a vincere le gare. Do të jemi gjithmonë pozitiv dhe të, të nisemi gjithmonë me qëllimin për fituar ndeshjen. Sigurisht edhe ndeshjen ndaj Hungarisë në 10-15 minutat e fundit unë nuk është se po përpiqesha të ruaj barazimin as pak, Miles, edhe për zëvendësimet që bëra doja me çdo kush ne të të merrni fitore dhe sigurisht ndeshja nesme është ndeshje që duhet fituar. Në Hungari na shkoi mirë, sepse ndodhi dhe ai gol aq i bukur, por duhet besim. Unë nuk bëj zëvendësime për të mbrojtur. Sigurisht duhet dhe mentaliteti i duhur i lojtarëve, janë ato që janë vendimtarë në një ndeshje, ato e luajnë lojën në fush, jo unë. Por hapësia jonë është që të shfrytëzojmë sa më shumë gjithë karakteristikat e lojtarëve dhe të marrim maksimumin atyre.